pasurjeti dhe kush e trashëgon? 6.8 miliardë është pasuria e Berlusconit, euro, është i treti pas absolutisht, është i treti pas Ferrero, që është lideri, mund të themi, i Nutellës me 38.9 miliardë dhe Giorgio Armanit me 11.1 miliardë. Kush e trashëgon pasurinë e tij absolutisht pesë fëmijët e Berlusconit. Dhe ndërkohë që siç e thash më parë, ndërkohë që për sa i përket bizneseve, këto marrëveshje janë përcaktuar, e vetme gjë që na ngelet pra për të vazhduar dhe të biseduar është vetëm aspekti politik. Ndërkohë në vitin 1994, siç tha më parë, kur Berlusconi fiton zgjedhjet, dhe aty do të thënë Berlusconi është vërtet një fenomen. Për ka revolucionuar, si thash më parë, si në mënyrë pozitive dhe në mënyrë negative, aspektin, panoramën politike, panoramën kulturore, shoqërore italiane, por nga 1994 deri më sot, do të thënë nga momenti që Berlusconi ka fituar zgjedhjet për herë të parë deri më sot, mund të numërohen diku te 40 ligje ad personam që janë bërë po pra, në konflikt interesi, pra, e kuptoj, dhe është akuzuar shumë për këtë në fakt. Absolutisht, dhe këtu nuk po flasim pra se mund të kemi pasaj më shumë këto për të folur për çështjet si thash më parë Rubi ku rrezikonte pra përfshirjen në skandale seksuale dhe mbështetjet e prostitucionit. Mund të citojmë për shembull siç po thosha më parë, për sa i përket marrëdhënieve që ai ka patur me anë të Marcello De Lutrit me organizatat mafioze palermitane, mund të flasim për sa i përket për shembull atentateve dinamitarde që janë ndërmarr në Firenze, Rom dhe Milano në 93-shin e tjerë. 93-shin, pra, përpara se ai të fitonte zgjedhjet, po e vërtetë është akuzuar dhe për këtë. Dakor. Pra, do të jam Berlusconi. Në fakt ju do ta kaloj, se përveç e tha Arbri pak më parë, folët sigurisht ka drejtë jetë vetë edhe Berlusconi, na duhet ta pranojmë këtë. Pra, për te i faktet që ju thatë që ishte revolucionar si lider e tjerë, ka dhe këto drejtë jetë e veta, pra, është akuzuar dhe për lidhje me mafjen. Apo të është përfshirë dhe në skandalet të ndryshme. Por, me sa mbajmë deri në këtë pjesë, kemi folur për aspektin politik të Berlusconit. Po, dakor. Drejtë jetë e tij janë të diskutueshme, vendimet e magistraturës dhe të gjykatave mund të vijnë në diskutim. Po të shihet në vlerësimin tim, sjellja me natyrë imprenditoriale që e solli në politikën italiane. Prej biznesmeni. Prej biznesmeni nuk mund mos shmangte dhe mund mos kishte pasojat